Përshëndetje dhe mirë se erdhët në lajmet e orës 13 këtu në Rtk. Sot 190 vjet më parë, në Vlorë përfaqësues të vilajeteve shqiptare e shpallën pavarësinë e shtetit shqiptar nga Perandoria Osmane. Shpallja e pavarësisë ishte kurorëzimi i përpjekjeve shekullore dhe luftrave të pareshtura që bën shqiptarët për shlirimin e vendit. Në qytetin e Vlorës, pranë monumentit të pavarësisë, u zhvillua sot ceremonia kryesore përkujtimore. Në ceremoninë e ngritjes së flamurit ishin të pranishëm krerët më të lartë të shtetit dhe qytetarë të shumtë. Më pas u vendosën kurora me lule nga presidenti Ilir Meta, kryetarja kuvendit Lindita Nikola, kryeministri Edi Rama dhe udhëheqës të tjerë të lartë të shtetit shqiptar. 28 nëntori nuk shënon vetëm festën e ditës së flamurit. Sa herë vjen ky muaj, Kosova kujton ditëlindjen e komandantit legjendar Adem Jashari, i cili për sakrificën dhe rezistencën e bërë ndaj forcave sërbe deri në rënjen heroike bashkë me familjen e tij, është nderuar me titullin Heroi i Kosovës, si dhe daljen e parë në skenë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Në vitin 1997, në fshatin Laush të Skënderajt, Recep Selimi, Daud Haradinaj dhe Muj Krasniqi kanë qenë të parët që kanë dalë për herë të parë publikisht si ushtar të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Deklarata UÇK-s për paraqitjen e saj të parë publike u përgatit nga vetë ushtarët e saj. Presidentja Vjosa Osmani, bashkë me kryeministrin Albin Kurti, kanë bërë homazhin në kompleksin memorial Adem Jashari. Në ditën e festës së flamurit, ditëlindjes së komandantit legjendar Adem Jashari dhe daljes publik të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, ata thanë se kjo është ditë themelore e identitetit kombëtar shqiptar. Osmani e Kurti kanë bërë homazhe te shtatorja Ismail Qemalit në Prishtinë, tek vari i presidentit Ibrahim Rugova, si dhe shtatorja e heroit Zahir Pajaziti në Prishtinë. Sot e filluam ditën tek komandanti legjendar Adem Jashari dhe familja Jashari për të nderuar sakrificën e tyre, sepse 28 nëntori, përveç simbolikës së shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë dhe rëndësisë historike të ngritjes së flamurit, është edhe datë kur ka lindur komandanti legjendar Adem Jashari, është edhe data kur për herë të parë ka dalur publikisht ushtria çlirimtare e Kosovës dhe të gjitha këto i japin kuptim edhe shumë të madh festave të nëntorit. Duke nderuar sakrificën e të gjithë atyre që dhanë jetën e mundin për lirinë tonë, dua që sot t'i uroj të gjithë shqiptarët gjithandej për këtë fest të rëndësishme tonën, për këtë fest të rëndësishme të përbashkët, duke shpresuar që një ardhme e ndritur e pret edhe Republikën e Shqipërisë edhe Republikën e Kosovës. Prej Skënderbeut në Kruj, të Ismail Qemali në Vlorë, të Adem Jashari në Prekaz, dhe pa dyshim që kjo është një dit e cila na mbush edhe me gëzim, edhe me krenari, por edhe me përgjegjësi, për shkak se detyrat paranesh për të ngritur mirëqenjen e shqiptarëve dhe qytetarëve tonë, për të zhvilluar vendin ton, për të shtuar demokracinë në Republikën ton, janë më të rëndësishme se sa kur më parë, dhe ne bëjmë gjithçka që dimë e mundemi të jemi në nivel të kësaj detyre që e vazhdojmë në paqe punën dhe luftën e madhe të atyre që e bën në kohra shumë të vështira se sa kjo e jona. Muaj të lavdis, e kthesës e të sakrificës e ka quajtur muaj nëntor Bekim Jashari. A i tha se falë sakrificës së familjes të ti dhe shumë dëshmorve, sot Kosova është e lirë. Jashari në përvjetorin e pavarësisë së Shqipërisë dhe daljes në skenë të UÇK-s ka bërë homazhe në kompleksin ku prehen trupat e më shumë se 50 antarëve të familjes së ti. Falë tyre, neve sot jemi të lirë, e që kjo datë dhe ky muaj është muaj i sakrificës, muaj i lavdis, muaj i kthesës së shqiptarëve ndërshekuj për liri, që ne si shqiptarët Kosovës, falë ushtrisë shqiptarët Kosovës, në qershorët 99-tës, arritëm të kurorizojmë këtë liri. Kështu që është obligim institucional e moral për ne gjithve që të jemi me afër me njëri tjetrin, me dashtër me vetë dhe të gjithë bashkërisht të ndërtojmë e zhvillojmë
këtë vend ashtu siç është më së miri dhe ashtu siç e dëshën dëshmorët. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken ka uruar shqiptarët në 109 vjetorin e shpalljes së pavarësisë. Në mesazhin e tij në këtë fest, Blinken thekson miqësinë e qëndrueshme me Shqipërinë që daton mbi një shekull më parë që kur presidenti Wilson mbrojti prej razi pavarësinë e Shqipërisë në konferencën e paqes në Paris në vitin 1919. Në emër të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, përgëzoi popullin e Shqipërisë për festimin e 109 vjetorit të pavarësisë, thuhet në urimin e Blinken. Ai thekson se SBA-ja do të mbështesë institucionet demokratike të Shqipërisë, reformat në drejtësi dhe ekonomi, si dhe të ardhmen në Bashkimin Evropian. E me aktivitetet të ndryshme, po shënohet në të gjitha komunat, po thuajse, 28 nëntori. Tani do të lidhemi me korrespondentën tonë në Prizren, Mirveta Gjami, e cila do të na informoj për atmosferën festive atje. Përshëndetje, Mirveta. Përshëndetje dhe për juve në studio. Festa në qytetin e Prizrenit ka 3 ditë që ka filluar. Qyteti është dekoruar, kurqezi në të gjitha rrugët dhe qendra kryesore ku është referencë gjithë turistëve nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia. Pra janë turistë shumë që nga dje kanë vërshuar në qytetin e Prizrenit, ndërsa qytetarët nga Kosova, ashtu siç kemi raportuar dhe mbrëm, janë nisur drejt qyteteve të Vlorës, Tiranës, Durrësit dhe Shkodrës. Pra ka një këmbim të vizitorëve në këtë ditë feste në muajin nëntor. Ka 3 ditë, si sash më parë që festa ka filluar, por institucionalisht duhet të cekim se nuk ka pasur ndonjë ngjarje protokolare përveç organizatave të dalë nga lufta, të cilët kanë ftuar familjarët, shokët dhe veteranët e luftës, që të bëjnë homazhe pranë varrezave të dëshmorëve në Landovic, si dhe tek monumenti i lirisë në qendër të qytetit të Prizrenit për të premtuar 28 nëntorin ditën e flamurit kombëtar. Siç thash edhe më parë, qytetarët më të shumtë kanë qenë nga Shqipëria. Kam takuar dhe qytetar vizitor nga Vlora, të cilët e kanë këmbyrë këtë fest. Vlora erdhi në Prizren, kurse Prizreni dhe qytetit të tjera shkuan në Vlorë. Është një fest e përbashkët që ka shkryrë të gjithë kufit në tre këndshin Kosovë, Shqipëri, Maqedoni këtu në Prizren. Ndonë se institucionalisht nuk pati fest, qytetarët po vazhdojnë të kremtojnë festën e 28 nëntorit. Dhe ajo që vjetë re, është fëmijët e vegjel, të cilët me flamujt kuqezi dhe me veshje kombëtare, defilojnë në rrugët e qytetit të Prizrenit për ta kremtuar të datë të rëndësishme të mbar kombit. Kaq për të lidhje të drejtë për drejtë nga Prizreni, nëse keni ndonjë interesim, unë mund t'ju informoj, por për momentin këto janë të gjitha aktivitetet nga këtë qytet i rëndësishëm i mbar kombit shqiptar. Faleminderit Mirvete, duket që keni dhe kohën e mirë atje. Po, po, është ngrohtë dhe të gjithë fëmijët po kënaqen rrugëve të qytetit pranë lidhjes Prizrenit tek burrat e mëdhej që bën lidhjen e Prizrenit në vjet qershor të vitit 1978, 1878, mos të gaboj, pasi në lidhjet e drejtë për drejtate, mos të gaboj. Faleminderit Mirvete. Faleminderit juve. Nga Prizreni kalojnë në Ferizaj, ku na pret korrespondenti Driton Ramadani. Përshëndetje Driton. Tani jemi me pamje të drejt për drejta nga qyteti Ferizajt, ku korrespondenti ynë Driton Ramadani do të na informoj për atmosferën festive atje. Do të mundohemi të lidhemi prapë me Dritonin. Shoferi autobusit i cili u vra nga sulmi me armë zjarri që ka ndodhur në Glogjan të Deçanit është varrosur sot. Ndërko, njësia speciale operative e policisë e Kosovës po vazhdon të kërkojnë në Glogjan e rrethin autorin e vrasjes së tre fish që ndodhi në këtë fshat. Për këtë vrasje që tronditi tër Kosovën si pas policisë, ishte përdorur arma AK-47, ku vrasi kishte zbrazur një karikator në sulmin dhe autobusit. Bastisje janë zhvilluar në disa lokacione, por deri më tash asnjë person nuk është i dyshuar. Një ultimatum për vrasin dha ministri Gjelas Feshta, ndërsa në tri familjet kanë hapur dyert për ngushëllime.
Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se me qëllim të mbrojtjes së shëndetit publik të popullatës, gjatë javës së ardhshme do të rishqyrtohen masat në fuqi dhe do të merren masa të tjera sipas nevojës dhe zhvillimeve lidhur me COVID-19. Kështu është vendosur gjatë një takimi të Komitetit për koordinim dhe vlerësim të situatës me pandeminë COVID-19. Në takimin e Komitetit për koordinim dhe vlerësim të situatës me pandeminë COVID-19, u konstatua se situata me pandeminë në vendet në rajon Evropë dhe më gjërë është përketësuar javët e fundit, dhe përkundër që në Kosovë numri i rasteve të COVID-19 është i vogël në javët e fundit, situata është jo stabile. Në veçanti, duke pasur parasysh faktin se ka dy variante në qarkullim, Delta dhe Delta Plus, ndërkohë që informatat e para flasin që varianti tjetër i SARS-CoV-2, Omicron, karakterizohet me shumë mutacione, përhapje të shpejt dhe nuk ka shumë informata rreth rezistencës së tij ndaj vaksinave. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se me qëllim të mbrojtjes së shëndetit publik të popullatës, gjatë javës së ardhshme do të rishqyrtohen masat në fuqi dhe do të merren masat të tjera sipas nevojës dhe zhvillimeve lidhur me COVID-19. Po ashtu kërkuan nga qytetarët e vendit që të zbatojnë masat në fuqi të vaksinohen, derisa nga institucionet përgjegjëse që të mbikëqyren me përpikri dhe të ndërmarrin të gjitha veprimet e nevojshme për zbatimin e masave dhe vendimeve në fuqi në zbatim të ligjit për parandalimin dhe luftimin e pandemisë COVID-19. Komiteti në mënyrë specifike u ka bërë thirrje qytetarëve të moshës mbi 12 vjeç që të vaksinohen pa humbur kohë kundër COVID-19. I rikthehemi edhe një herë qytetit të Ferizajt dhe korrespondentit ton atje Driton Ramadani. Përshëndetje Driton edhe një herë. Driton, apo dëgjohemi? Atje derisa të jetë gati Dritoni, ne do të provojmë të lidhemi me korrespondentin ton në Shkup, Besnik Iseni. Përshëndetje Besnik. Përshëndetje. Besnik, mund të na thuash me çka karakterizohet sot dita festive në Shkup? Edhe në Maqedoninë e Veriut, në Tërsit, ku janë shqiptarët. Njerit urime festa e flamurit ju në televizion dhe të gjithë shikuesit tan, të gjitha qytetet shqiptare në Maqedoninë e Veriut janë stolisur sot me flamurin kujtesi. Të gjithë shqiptarët, kudo që janë, i kanë mbuar sot në kreu i kuplit në Maqedoninë së Veriut, të la Gjaperi dhe drejtuosit e të gjitha partive politike shqiptare. Nërkaj për shënë ka të aksidenti tragik që ndodhi në Bulgari, ku më bën jetën 25 shqiptarë, në Maqedoninë e Veriut nuk është organizuar ndonjë aktivitet për nderë të kësaj dite të rëndësishme për kombi shqiptarë. Edhe restorantet këtu në Maqedoni që u thiqen nga shqiptarët kanë anulluar organizimet e planifikuara për këtë fest. 25 shqiptarët që humbën jetën në Bullgari javën e kaluar pritet trupat e tyre pra pritet të kthehen në Maqedoni ditën e martë. Përshëndetje, faleminderit Besnik për gjitha këto informacione, ne do të takohemi sërish në edicionet e radhës. Nga Maqedonia, kalojmë. I kthehemi lajmeve në vend, shumë vende në mbar botën, po kufizojnë udhëtimet nga Afrika e Jugut, pasi u zbuluan detajet e përhapjes së variantit të ri Omicron. Ministria e Jashtme e Afrikës së Jugut ka kritikuar ashpër ndalimet e udhëtimeve me shtetin e saj. Të ndrojë shikues, do të provojmë të lidhemi prap me korrespondentët tanë, kësaj radhe me Ulqinin, ku atje na prit Iliriana Markashi. Përshëndetje, Iliriana. Përshëndetje, gjithashtu dhe për ju. Përshëndes të gjithë shqiptarët kudo që janë, të njëkohësisht uroj festën për a gëzuar 28 nëntorin. Faleminderit, Iliriana. Urime dhe juve gëzuar gjithve. Faleminderit. Iliriana, mund në thuash si është dita sot atje, ka ndonjë aktivitet, apo vetëm qytetarët organizohen vetë? Kështu, nëse mund të themi për motin, moti është me shi, me gjitha të dita është me fest. Për nderim të kombit dhe identitetit, do të të trojet shqiptare në Maltëzi, gjithmonë kanë frymuar dhe frymojnë shqip, dhe mund të themi që ky është viti i dytë që 28 nëntorin do të të presin dhe shprehin lirshëm identitetin kombëtar, pasi që 28 nëntori është fest kombëtare për shqiptarët në Maltëzi, e miratuar kjo me ligj nga qeveria malazese 2 vite më parë.
dhe nga dallim nga nëntori I vitit të kaluar për shkak të pandemisë, pasi që nuk kemi pasur mundësi që të festojmë gjithatë në shtëpia të gjithë, është festuar. Këtë vit nëntorin na gjen sërish me festë, pra në gjitha trojet shqiptare si në Tos, Kuci, Plavë, Rozhaj festohet, por mund të themi që manifestimi qendror mbahet këtu në Ulqin dhe pikrisht është organizuar nga Këshilli Kombëtar I Shqiptarëve dhe programi festiv do të mbahet në qendrën për kulturë ku momentalisht edhe ndodhem këtu, duke nisur me një ekspozitë e cila ka të bëjë pra me elementet kombëtare dhe historike të skulptorëve Bujar Vani dhe Evis Kabilo, si dhe gjithashtu me një program kulturo-artistik ku do të marrin pjesë këngëtar vendas, gjithashtu edhe nga Kosova. Siç mund të vëreni këtu, tashmë janë bërë të gjitha përgatitjet e fundit për të nisur festa edhe në komunë të Ulqinit bashkë me gjithë shqiptarët kudo që janë. Po. Faleminderit Iliriana për gjitha këto informacione. Faleminderit ju. Festa e flamurit po kremtohet gjithandej globit ku jetojnë e veprojnë shqiptarët. Një e tillë po kremtohet edhe në Zyri. Klubi I motoristëve shqiptar Shqiponia të Zeza më falni ka bashkuar shqiptarët e këtij kantoni në këtë ngjarje festive. Për më shumë hollësi nga Zyriu flet gazetari ynë Hysni Demaku, të cilit ja kalojmë linjën më njëherë. Hys, apo më dëgjon? Atëherë, Blora përshëndet. Po ju dëgjoj. Atëherë, Blora, përshëndetje për ju dhe gjithë shikuesit e Radio Televizionit Kosovës. Fillimisht ju urojmë festën nga Zvicra, nga Zvicra me shumë shqiptarë, ju urojmë festën e 28 nëntorit. Ashtu edhe si e paralajmërove, në Zvicër po festohet, po jo në mas të madhe sikurse viteve tjera, për shkak edhe të kushteve anti-Covid që I ka shteti I Zvicrës, por ne sadokudo do të mundohemi t'ju sjellim një pjesë të fillimit të organizimit të festës. Ende nuk ka filluar festa, po do t'ju sjellim një bisedë me ata që sot po organizojnë një festë, po e them ashtu, të vogël me disa qytetarë nga të gjitha trojet shqiptare. E dim që Zvicra është një nga vendet që ka më së shumti diaspor, pra që jetojnë këtu në Zvicër. Atëherë po I prezantoj, janë grupi MC Shqiponia të Zeza, janë grupi motoristëve. I kemi përzjedhur këta për shkak se edhe mbajnë simbolin e tyre, në logon e tyre kanë Shqiponjen. Do të diskutojmë se çfarë do të organizojnë ata për sonte. Atëherë, me ne është presidenti klubit, jeton Zeynullahu. Jeton, faleminderit, mirë se ju gjetëm. Ne na mësu me tha mirë se erdhët, po kësaj radhe mirë se ju gjetëm. Faleminderit për ju, kësaj radhe na them. Okay. Mirë se erdhët. Faleminderit për kohën që keni marrë. No. A na tregon e përmenda edhe më herët që herave tjera e keni festu ndryshe, me një numër më të madh njerëzve në ambiente të jashtme. Peshohem që nuk ka numër shumë të madh njerëzve, me siguri ma vonë edhe vinë atëherë kur është festa, po çfarë keni organizuar për sot? Sot kemi organizuar festë tradicionale, mbyllën në dhomë, mbyllën për shkak se të pandemisë, kushteve që nuk kujtojmë edhe shumë gjithata, shumë njerëz me marr, do të organizojmë muzikë tradicionale me çeftelia. Kjo është hen edhe në domenin e asaj që nuk I harroni traditat, pra përveç që festoni 28 nëntorin, me siguri vinë edhe familjarë tjerë që vinë bashkë me juve, pavarësisht pse jeni motorista, edhe festojnë bashkë. Po, fakt. Ne nuk jemi veç në antarët e klubit, këtu janë prind e tonë, familjarët e gjithëve, po këtu janë vinë edhe klube tjera, pashtu motorista shqiptar klube që jetojnë në Zvicër. Po du me të pyta dhe diqka, që është me festu 28 nëntorin Zvicër, larg venit, a është një ndjenë pak ma e madhe se na që e festojmë vendet atje tona në Kosovë, Shqipëri edhe një Lirit, a është ajo rej zemra pak ma shumë? Është jo pak po shumë ndryshe dhe se në Kosovë kemi prejtë 28 nëntorin, është e një më vetën për që atë moment sot jemi në fest, e një më vetën, një më vend tonin. Kjo në bëm pak makrenor, për që ato momentet, që ato 2-3 orë se të festojmë, për që ato momente imri në vendlindje. Oke, faleminderit shumë. Atëherë, do të bisedojmë pak edhe me një qytetar nga Macedonia, është nga Kërçova, Safet Rufati. Safet, mirë së i gjetëm. Përshëndetje. Faleminderit edhe juve që na vizituat këtu, të klubi ju në MC Shqiponjët,
edhe ju uroj të gjithëve shqiptarët ku gjenden urime festën e 28 nëntorit. A bani bashkë, sa fetë po du me të pytë, a bani bashkë vetëm për festa krejtërojët shqiptare, apo bani edhe ditëve tjera ose festave tjera, po ta? Po, është e vërtetë që edhe takime tjera po i bojmë, po sot o një ditë është më ndryshe, është më karakteristike, sepse është dite jo në krejtë shqiptarëve, si që thash festa e 28 nëntorit, ditës flamurit të kombëtar. Atëherë, përshka këdhe të kohës të kufizuar, jemi një lajme, pra, ne ju falenderojmë shumë dhe ju urojmë pra gjithë shqiptarve gëzuar festën e flamurit të festën kombëtar. Gëzuar. Vlora, ka që ishte për këtë lidhje drejt për drejt, natyrisht se në 19.30 do të sjellim edhe një histori. Faleminderit hys për gjitha këto informacione, gëzuar për të gjithë shqiptarët kudo që janë. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, për këto dhe zhvillimet e tjera takohemi në edicionin e radhës, e deri atëherë mirupafshim.